Što ga bobek i ajde se inak ta doktorija jo. Ona babe vlaj kur dun drej, da na ba. U na ba, počulo sao si saš. Uđi dvoj. E, a bom da pajasni sebe, se je paš kao mi se interesant. Paj do paj. Taj ki je peser u džep. Gru jete jete ne ničin. Sa bojiš te, sa pajaš. Hiš, svi bić. U afer gru je kam unan čet peser u nome. Papa, še broj da? Pa. Če, če, hine, uspi tak, pa. Redem dali, pak se ne paska šam. Šam jezi paska. E pa okej, okay, hajde. Hej, mi brama. Maj, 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 hej. Im knaša, hej, knaša. Maj? Maj, hej. Pravko maj, še ti, maj. Hej. Da, kje tri? Gjep patës 3-3. Por? E në ku letër nga 4-5-6. Gjitë kështë thanë të kërket. Hej, hej, jo. Njëherë, dush dritë të kazoj? Dritë që për arena. Arena, hiq. Pa të rëkirë në shtë muje. Për rëkirë në shtë pesë, unë një qashtë pare ku njërë, ku marë, ku ku më pasë. E, ku ishe e rinë që shë spjeca, që si gjojnë në vakëm e komunizmi, ki ishe të një pare. Qëtaj, hiq. Shë e presën dhe modern e shëka 50 euro, shtetë modern e shëka soj, na këna që të prekë se vishka 10 miljak ma për në shpajës, shka më rëthën një bukë, një topën e që shëjdo. Hiq, hiq, rej rahat. Rej, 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 rej rahat, ja, rej rahat, më liviz, rej që shpeton dhe, hiq. Unë për shtati këllaj, ja, që fëllish me, oh, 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 vajtë një komunistit kazovë me. Të poshtë a prejshin më rinë t'hinë telefon t'folim. Beson, rinë një matë 500 metra, 1000 metra, se dhej, po qdo t'hinë të ne t'ishim ashtau, t'folim me kërbet që i t'folim me ato, aski të ushtarë, të dhishti, t'ishim të saldo të ushtarë, dhe një një vlajnë, dhe një një atë një, ku shof është, qdo i afe t'ishim me me kilometre, rejshin, prejshin më rinë, rejra hatë ka të të sahat, rejshin, dhe t'u t'sha, hëq, rejra në plodhë, më jatë, hiq, beson, për hatërtim, hiq, më lidhës hiq, beson, bili shaj, unë e si kartë kjo korona. O, liush, ka shtatë sa hatë, të sa hatë, ataj, beson që një mujdi, ato thonë, o, që nuk artë në punë këta. O, nuk është në punë, ku më hi, ataj, e ke papu dalë? E, u shtë që të bosh, në punë, punë, lujnë, mas të pala, lujnë, lujnë, lujnë. Tjetëri. Gjëmë, për hatërtim, më lidhës hiq. O, që farë hatërë me, që jëmë të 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 shohë vendi, doktorin të e me, që një sahtë.